kemi rikëthurë së ishën studiu, të flasim për një njarje të rënd, ku një grua ka trahtuar bashortin, por ka qenë fisi, pra vjeri, vjera dhe gjitha afërmit e bashortit, të cilët e kanë filmuar në momenti ku ajo po trahton dhe bashortin, dhe më pas i kanë bërë një gjyqë publik, një video më pas e shpërndarë në rrjetet sociale, ka të informacione që vjeri dhe vjera janë proceduar penalisht nga ana policisë për dhunën e shkaktuar, ka informacione tjera që vajza në fjalë është qethur, i kanë qethur flokët si dikur në kohët e vjetra për dënuar dikë, por për analizuar këtë ngjarje, reagimin e fisit të bashortit, pra gjithë familjarëve të tij, unë kam kënaqësinë të kem profesor Gzim Tushin, sociolog. Profesor, përshëndetje. Faleminderit, është kënaqësi të kem në studio. Edhe pse virtualisht. Profesor, atëherë besoj jeni një orë me këtë ngjarje, këtë rast i cili nuk është i pari në historinë e Shqipërisë, por gjithmonë bën bujë ngjarje të tilla. Duhet analizojmë me detaje. Veprimi, okay, për i bashortes që trahton bashortin është përdënuar, por ndalemi tek reagimi i familjarëve të bashortit. Shikoni, unë besoj që kjo ngjarje, e cila nuk është e vetme, është një ngjarje radhës, ka ndodhur të tilla plot në shoqëri, po kam përshtypjen që trajtimi i kësaj ngjarje në këtë mënyrë gatimesjetare është një çështje që duhet diskutuar. Pra, e para duhet parë shkaqet pse ka ndodhur, vlerësimi moral, qëndrimi i opinionit publik dhe veçanërisht qëndrimi i familjarëve. Kuptohet, të jemi të vërtetë në një ngjarje të tillë sikurse është mungesa e besnikërisë bashkëtorë apo ajo që në gjuhën shqipe shpeshherë në mënyrë mbasë të gabuar e përdorim terminin e tradhtisë, për cilin unë gjithmonë kam pasur kontestimin tim nominal, për arsye sepse në përgjithësi duke i dhënë të konotacion, justifikojmë dhunën, justifikojmë vrasjet, justifikojmë krimet dhe qëndrimet e tjera barbare dhe mesjetare, kryesisht ndaj femrave. Ndërsa duke ndryshuar termin, i cili nuk është çështje nominale, pra do të thotë që ajo zonja ka bërë një shkelje të besnikërisë bashkëshortore. Dhe në këtë rast nuk justifikohet, natyrisht veprimi moral i saj është i personalizuar, por veprimi social, qofti i njerëzve, i vjerit, i vjerës, i njerëzve të tjerë, nuk është justifikuar për të bërë veprime të tilla të përçudnueshme. Megjithatë, unë duhet jemi vërtet dhe ne duhet jemi të sinqertë. Efekti surprizë është jashtëzakonisht delikat në rastet kur kemi mungesën e besnikërisë ose të tradhtisë, po përdor dhe unë këtë term. Dhe do e mos në këtë rast që kulibrimet, format e akmarjes janë në këtë rast të pak kontroluara. Dhe vërtet, këtu kemi të bëjmë me një qëndrim pak kontroluar. Tekstet, fjalët që janë përdorur ndaj asaj, e cila kam katin e vetë, pa diskutim ajo është mëkatare në këtë rast dhe ne nuk mund ta justifikojmë. Edhe pse duhet jemi të vërtet që duhet të gjykojmë edhe shkaqet e asaj, e këtij veprimi. Po, patjetër, do të analizojmë dhe ato, profesor. Unë jam i mendimit që nuk është qëndrim normal, nuk është qëndrim modern, nuk është qëndrim i qytetëruar. Ka mjetet të tjera për të zgjidhur këtë, do më thënë, në efektet e surprizës, ne nuk kemi mëndjen e parë ma pas të kali, themi ne, kur duham, pra të qërolliset kali dhe qërolliset vjeri, vjera, vëllaj, kujdiun, e njerës të tjerë. Dhe aqë më të keqë pastaj, kur sikur se e dini një loj hipokrizie morale që ka shpërthyer në rjetet sociale, që është e përçudnueshme, është e turpshme, është e turpshme. Nuk e prisja kur që në rjetet sociale, edhe tani pas 30 vjet që ka ndodhur të themi fenomenet të tila, sikur se është liberalizimi i seksualitetit, krimi normave të reja morale, shtimi numrit të divorceve, e drejta e gruas për pasu pronësim mbi trupin e saj, të ketë shpërthime dhe histeri të tila kolektive, moralistike, të shëmtuara dhe të përçudnuara. Mua më vjen shumë keq që shoqëria vazhdon të jetë me dubël standarde. Do me thënë, bëjmë të gjithë të moralshmin, bëjmë të gjithë puritanin dhe i shkarkojmë mbi këtë gruan, jo vetëm e dhunë, po duke i bërë dhe veprimin që do tjetë akoma me turshë në qo se vërtet atë e kanë qethur. Të nuk e konfirmoj do të profesor, pakëtën që ka qërkulluar, nuk e kam parë, nuk mund të konfirmoj një lajmë tjilë, por pakëtën qëfar qërkulluar në media? Pa diskutim, në qoftë edhe unë po e konsideroj të supozuar një ngjarje, një gjë e tjilë, kini parasysh në akthen mbrapsht me shekuj, si mjetë barbare të ndëshkimit të femrës për munges të besnikërisë bashkëtorë. Profesor, duke ndalur tek veprimi që ju përmonde, pra, qëfar e shtyn, sepse ju edhe thatë që duhet analizuar dhe shkaku i shtyrjes në munges në shkeljet të besnikërisë martesore. Një nga shkaqet kryesore që edhe në të ras ishte evident, ishte fakti që bashorti ishe larguar në emigrim. Dhe kemi pasu plot rast të tila ku të rinë shqiptarë që jetojnë jashtë, martohen dhe pas martesës me njëherë largohen në emigrim. Pra është ky shkaku që i shtyn këto zonja drejt shkeljes së besnikërisë martesore?
Shiko, ka një shkak njerë që është një shkak metafizik i madh social i shoqërisë sotme, që duhet ta dini që liberalizimi i seksualitetit në shoqërinë tonë, një fenomen që ka ardhur pas 30 vjetëve, në këto 30 vjetë të demokracisë, si dhe është një reagim, një refleks i revolucionit vonuar seksual në shoqërinë tonë, ka bërë që seksi dhe marrëdhënia seksuale e çrregullt, anormale apo e liberalizuar, të kthehet në një lloj fiksimi të njerëzit modern. Dhe fakti është, ju e dini që kjo është bërë një dukuri. Sociologët thonë që sot njerëzit diskutojnë dhe merren më shumë me problemet që kanë të bëjnë me seksualitetin e tyre, madje më shumë se sa merren edhe me punën në disa raste. Dhe kjo nuk është metaforë, është realitet. Pra duhet jemi të vërtetë. E para. Dhe kjo ka bërë që njerëzit kjo ka bërë që martesa, monogamia martesore, pra lidhja e mbyllur, seksualisht e mbyllur në çift, ka psuar tronditje shumë të mëdha, dhe duhet jemi të vërtetë që numri më i madh i divorceve që po ndodhin në shoqërinë shqiptare, po jo vetëm, kudo, edhe në vendet e tjera anglosaksone, në vendet e Perëndimit, kanë në si faktorin më kryesor mungesën e besnikërisë martesore ose fakti që monogamia nuk është e qëndrueshme, fakti që lidhja seksuale e mbyllur në çift përfundimisht dhe deri në fund, deri sa vdekja të na ndaj, është bërë relativisht e paqëndrueshme. E para, e dyta, duhet ta pranojmë që emigracioni është një nga shkaqet ndër më kryesore që po sjell këtë tronditje të seksualitetit martesor. Do me thënë, monogamia në shoqërinë shqiptare, tek çiftet që janë të ndarë, që nuk jetojnë bashkë fizikisht, ose si që quajmë në librin tim, martesa me seksualitet reduktuar, okay, me seksualitet part-time. Martesa, seksualiteti në martesë është element shumë i rëndësishëm, dhe ne nuk duhet jemi hipokritë. Një martes, një qift i ndarë me viteve nga njëri partner të ndarë nga njëri tjetri, do të thotë mos vlerësosh nevojën që ka. Seksi nuk është vetëm çështje riprodhimi, dhe ne duhet jemi të vërtet, seksualiteti martesor është çimentoja shumë e rëndësishme që e mban martesën. Ti lëm teorizime sociologizante që çifti duhet të duroj, duhet të pres, duhet të qëndroj etj etj. Sigurisht çdo njeri ka moralin e vet, unë nuk them se po e patë bashkëshortin ose bashkëshorten në emigracion do të thotë që duhet patjetër të bësh flirte jashtë martesore pa mbarim. Nuk do të thotë, pra pas kësaj nuk do të thotë për shkak të kësaj, por ama nuk mund të them që emigracioni, ndarja e çifte për kohë të gjata dhe mungesa e seksualitetit martesor në çift nuk është një nga faktorët që ndikon në këtë dukuri. Profesor, duhet ndalem pak tek tradhtia. Kemi parë shumë raste të vetgjysisë, siç është rasti konkret, por ndodh, është një gjë shumë e thjeshtë, divorci. Pra pse nuk palët nuk shkojnë drejt një divorci, ku palët ndahen, okay, është zbuluar në tradhti dhe ndahen dhe vise cili vion jetën e ti, por vjojnë me vrasje, kemi pasur plot vrasje për tradhtin dhe tu provohet një pesha e rënd që ka tradhtia në Shqipëri që mund shojë deri në marrjen e jetës. Pse zgjedhin rrugën, pse nuk zgjedhin rrugën që është më normale, pra çiftet ndahen? Shikoni, në qoftë se do t'i bëjmë një lloj diagnostikimi të këtyre fenomeneve që po i ndodhin shoqërisë tonë, sipas gjykimit tim, këto janë defekte që lidhen me dy faktorë shumë të rëndësishme. E para, lidhen me kulturën e martesës. Ne duhet jemi të vërtetë. Në shoqërinë shqiptare, megjithë që në kohën e sotshme lidhja e martesës është një çështje private dhe institucioni i martesës është një institucion privat, pra njeriu sot nuk mund të thotë që s'është i lirë që të zgjedh, të përzgjedh bashkëshortin e dur, që t'i përshtatet konstitucionit të tij shpirtëror apo formimit të tij kulturor, intelektual, origjinës etj etj, që janë faktor fundamental për lidhjen e një martese. Dhe unë ju them që në kohën e sotshme, er pas here, një pjesë e madhe e divorceve ndodhin pikërisht sepse kultura e martesës është me defekte. Një pjesë e martesave bën me mendje lehtësi, bën me ngutje, bën në nxitim, bën në tundimet e seksualitetit. Një pjesë e të rinjve tan martohen në moshë të hershme, pa menduar për përgjegjësitë që ka martesa. Një martesë pa përgjegjësi e bën në tundimet e seksualitetit, e nxituar, pa vlerësuar përgjegjësitë e saj martesore, do e mos i do përfundojë në divorc. Pra kultura e martesës ka nevojë të përmirësohet në shoqërinë tonë, veçanërisht tek të rinjtë. Dhe kjo nuk është vetëm një çështje kulturore, nuk është vetëm një çështje ideologjike, por është një çështje substanciale që ka të bëjë me të ardhmen e shoqërisë tonë. Por ajo që më shqetëson më shumë është mungesa e kulturës së divorcit. Dhe këtu duhet të ndalem për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj në mënyrë sa më shtrëngue. Pa diskutim, divorci, sipas gjykimit tim, është një institucion i rëndësishëm paralel i martesës. Sipas mendimit tim, nga njëra anë është divorci është një element që i ka shërbyer emancipimit të martesës, pra të jemi të vërtetë që nga njëra anë
për një martesë që nuk funksionon, për gra që jetojnë të dënuara në peshën e burrit maskilist, e burrit të dhunshëm, përdorues i alkoolit, i drogës, vanitoz, i papun, i papërgjegjshëm. Gruaja del nga burgu, del nga një burg martesor dhe në këtë rast është shpëtim. Pra, divorci në këtë rast e prish një martesë, do e mos e prish, një martesë që nuk funksionon dhe një martesë që nuk je produkt as social, as individual, më mirë është të prishet sesa të ekzistojë në formën e burgut shtëpia. Por nga ana tjetër, unë them që divorci është bërë një duguri shumë masive dhe është kazma e martesës. Mos harroni që në qoftë në të kaluarën ne kemi pasur një numër shumë të pak të divorce dhe kjo nuk ka qenë rezultat i forcës martesës, por ka qenë rezultat i mekanizmave të kontrollit, sepse ju e dini që shteti diktatorial kishte pushtet edhe mbi martesën, madje edhe mbi seksualitetin njerëzor, ishte një gardian i martesës dhe i seksualitetit që i kontrollonte ato dhe përpiqej t'i mbante në kontroll. Ndërsa sot që është liberalizuar, do të mos rritja e numrit të divorceve është ka shtuar dhe kjo po bën që të kemi shifra jashtëzakonisht të mëdha. Ne jemi afërsisht e 30%. Do me thënë, vetëm familjet kujtun të vëndëve nordike, Danimarka, Finlanda dhe shtetet e bashkuarat Amerikës, Kalifornia mund të kenë 50%, pra në dy martesa një prishet. Ne kemi vajt tek një divorc në tre martesa, pra po i afrohemi gradualisht për pjestimit kalifornian të divorcit dhe kjo është shumë serioze. Divorci mund të jetë një akt i cili kur bëhet pa kulturën e duhur dhe këtu duhet të dalë. Dek ne divorcet bëhen shpeshherë të dhunshme, me logori, duke sharë, duke ofenduar partnerët, prishet divorci dhe shoqërohet me prishjen e prindërimit, që sjell pasoja për edukimin e fëmijëve, fëmijë me prindër të divorcuar, me nënë dhe pababë, dhe me babë dhe panënë kthehen në jetim social. Dhe kjo ka pasoja në edukimin dhe në formimin e personalitetit të tyre. Divorci sjell varfërinë përgjithsisht të grave, se jo të gjitha gratë i kemi të punësuara, apo që të kenë status të veçantë të gruas së divorcuar, e cila nuk e përjeton thellë ekonomikisht dhe emocionalisht divorcin. Por ne kemi një gratë të zonave rurale, të zonave periurbane, të cilat natyrisht pasi divorcohen, shkojnë tek babai, mbetën mbyllur në shtëpi, nuk kanë mundësi të punojnë, pra pasojat sociale në këtë rast janë të diversifikuara. Mua më vjen keq që ne akoma kemi këto tregus që unë do t'i quaj pa frikë fare që janë tregus mesjetar të zgjidhjes së divorcit në shoqërinë tonë. Numri më i madh i krimeve dhe qendra kryesore ku gratë dhunohen dhe ku bëhen krimet kundër tyre, qoftë dhe për shkaqe të mungesës besnikërisë bashkëtorë, është familja. Pak gra rrihen nëpër rrugë. Ne nuk kemi raste që apo jo, to janë shumë sporadike. Për faktin e mirë, nuk i kemi këto raste të dhunës. Pra, qendra e obskurantizmit dhe dhunës mbi gratë në shoqërinë tonë është familja, është brenda martesës. Pra aty ku duhet ishte siguria e grave dhe ku ato duhet të ndiheshin të lira, të sigurta, partnere të bashkëshortit, ato ndihen të kërcënuara ekzistencialisht, nuk ndihen të kërcënuara vetëm nga pikpamja emocionale, shpirtërore dhe seksuale, por gra që dhunohen dhe përdhunohen brenda martesës, brenda familjes, dhe kjo është e shëmtuar. Ky është një turp social që ne duhet ta ndjejmë dhe që duhet të reagojmë vërtet fort. Në këtë rast duhet të reagojnë edhe organet e shtetit, në këtë rast kemi të bëjmë nuk institucioni familjes, vërtet është institucioni jetës private, por nëse ai kthehet në një institucion kriminal, atëherë do të thotë që organet e drejtësisë, të policisë, të ligjit dhe të tjera organe që interferojnë në këto procese duhet të jenë më radikale në veprimtarinë e tyre. Profesor, rikthehemi edhe tek ngjarja e Librazhit, ajo e fundit. Ju e that me drejtë që nuk është ngjarja e parë kjo që ndodh, por është thjesht ngjarja radhës. Çfarë ndodh në shoqëritë e qyteteve të vogla, si duhet pranojmë Librazhdi, është një qytet i vogël dhe të gjithë njerëzit njihen. Tani çfarë mund ndodhi me shoqërinë në atë qytet, me të afërmit e vajzës, me të afërmit e djalit, pra dhe ata që kanë dalë në video prindit e bashkëshortit, çfarë ndodh në shoqëri atje? Shikoni, unë e para njerë kam pritur dhe prisja, nuk e di sa e sakt gjithë kjo logori që po shoqërojmë të ngjarjes, sepse nuk jemi të sigurt. Por unë mendoja që amortizatorët e parë pas ngjarjes që ndodhi duhet ishin të afërmit. Duhet jenë shokët, miqët e asaj gruas. Pa diskutim, ajo ka pjesën e saj të fajit dhe të mëkatit, madje dhe të turpit në kuptimin e mënyrës si e ka bërë veprimin. E mënyrës si e ka bërë veprimin. Është absolutisht i pajustifikuar. Por kjo nuk do të thotë që ajo duhet vënë kryq. Që ajo duhet në turën e druve. Në turën e druve dhe në mënyrë obskurantiste. Dhe jam i bindur që unë nuk pres nga vjeri dhe vjera e saj apo nga njerëzit e burit, të cilët efekti surpriz i papritur, i befasishëm, i veprimit të saj, do e mos që i ka quar në veprime ekscentrike. Por,
vajzat gruaja duhet marr, duhet vënë në kujdesin e njerëzve të afërt, të prindrit, të motrave, të vëllezërve, të cilët duhet ta gjykojnë me gjak fortësi. Dhe un kam përshtypjen që duhet një teori distance në këtë rast, që është kjo që gjykojmë zjarr për zjarr, me një ngrëm armët e veprimit, armët morale, armët fizike, të gjitha llojet e armëve i ngrë shoqëria jon kundër saj për ta penalizuar in extremis atë. Pra, në këtë kontekst un nuk them që ajo duhet të ndodhin këto gjëra që të flaket, të priten flokët, apo të shtrohet në psikiatri, sikurse po do të mos. Sepse është thënë që ka tentuar vetvrasje. Po, do të mos. Do të mos në një presion të tillë radikal, të gjithanshëm, total, një njeri i vetëm, a mund të administroj dot veten fizikun dhe mendjen e tij? Është e pamundur. Andaj them që në këto momente edhe institucionet e përkujdesit social, organizatat e shoqërisë civile, ato që merren me mbrojtjen e të drejtave të grave, ato që merren profesorë, se kemi plot organizata që thjesht marrin fonde, nuk bëjnë asgjë, kjo duhet nënvizuar. Ajo është i grua dhe vetëm për faktin që është grua duhet vënë në mbrojtje. Duhet vënë në mbrojtje sociale dhe në mbrojtje individuale të jetës së saj. Pavarësisht po e theksoj edhe një herë të veprimit që ka kryer, për të cilin natyrisht ka peshën dhe barrën e përgjegjësisë. Po pas kësaj nuk do të thot për shkak të kësaj, pra që të ngrëm ne një inkuizicion të tërë, moral edhe dhune ndaj saj, vetëm për një veprim, për këtë akt që ka kryer, ore në fund të fundit, se po bëjmë moralizim me të, ore trupish pronë private më në fund të fundit. Në qofë se e bëri atë veprim dhe gjykoj që e bëri ashtu si e bëri, do mbaj pjesën morale, por nuk ka pse të ngrëm, ne të themi që të përcaktojmë e lejuara dhe e ndaluara është një çështje që gjykohet, moralisht. Po jo që gjykohet në këtë rrugë, me këto metoda mesjetare. Prandaj, të them të vërtetën, nuk më vjen mirë që shoqëria gjithmonë i gjën të kasus beli. Do me thënë, gjithmonë në këto situata, kër ndodhin gjarje të tjide, shpërthejnë puritanët, shpërthejnë kalvinistët, shpërthejnë njerëzit që bëjnë ditirambe morale dhe që janë gati për të heqër të ndershëm, pa fun, pa bon sens, pa qëndrimin e shëndosh, për të gjykuar hapas hapi, se si cilat ishin shkaqet, pse i ndodhi, çfarë duhet bërë, si duhet rikuperuar kjo ngjarje dhe fati asaj gruaje. Profesor, duke u ndalur tek këto ngjarje të rënda, për shembull përmendët institucionet që duhet të jenë më të vëmendshme në këto raste. Është momenti i durur për të bërë një apel për gjithë ata institucionet, jo vetëm nga ky rast. Profesor, se ky është një rast i bërë publik, por ka shumë raste tjera që nuk dihen. Pa diskutim, unë e kam theksuar që martesa dhe lidhjet intime të njerëzve janë çështje private. Do me thënë, një nga fitoret e mëdha të demokracisë është që shteti nuk ndërryn në këtë institucion në mënyrë totale, si që ndërryjë në regjimin totalitar. Pra, e thënë Shqipë, shteti nuk merret se me këbëjnë marrëdhënie seksuale njerëzit, nuk intereson shtetit, nuk është detyrë e shtetit kjo. Por, detyra e shtetit dhe përgjegjësia e institucioneve të tij është shumë e rëndësishme. Qoftë institucioneve që kanë të bëjnë me parandalimin dhe me përmirësimin e atyre dy komponentëve që thash në fillim, të kulturës së martesës dhe të kulturës së divorcit. Dhe kjo është një çështje së pari është edukative, dhe institucionet që duhet ta formojnë këtë janë institucionet, është familja pa diskutim, është çerrja kryesore ku bëhet formimi qytetar i njeriu, ku ndërtohet, si thua, struktura e personalitetit për mënyrën se si do të lidhet, si do të krijojë marrëdhëniet martesore, si morali, sepse në fund të fundit unë e them gjithmonë që morali është çështje personale dhe personalizuar. Dhe prandaj nuk jam dakord me këto reagimet impersonale, moralistike, dogmatike, duke thënë që veprimi është kështu, është ashtu, po kush je ti që do të marrësh përsi për të japësh gjykime në instancë të fundit? Shiko moralin tënd, shiko përgjegjësitë e tua. Natyrisht ke të drejtë të reagosh, po jo të reagosh në mënyrë të tillë drastike. Dhe mendoj që institucionet e shtetit, këto të parandalimit kanë rëndësinë e madhe. Por unë mendoj që duhen dhe institucionet e rehabilitimit. Ku do vej vajza, gruaja? Ku do vej? Ku do vej? Pra ne duhet kemi dojemos sheltera, më shumë se që kemi. Ka disa sheltera, ka, ku shkojnë gratë dhunuara, gratë përdhunuara, viktimat të natyrave të ndryshme, por unë kam përshtypjen që ato janë pak. E dyta, cili do jetë fati i saj, në qëse është e papun, është s'ka të ardhura, që do të thotë ajo duhet të marrë një ndim ekonomike, apo duhet marrë diçka tjetër. Pra në një farë mënyre, vendosja në nëmbrojtje të shtetit të këtyre njerëzve, sepse ju do thoni, ka grupi moralistë do thonë, apo letë mbetet dhe pa bukret me, vete bëri. Po pra, e di, jam i bindur që do thonë këshu. Po mërë po, vete bëri, pa është njeri e cila që gabimin e saj nuk mund të ashtu me duke dhe në kokën.
apo duke dhënë jetën, apo duke dorëzuar personalitetin e saj dhe aftësitë mendore, potencialin mendor të saj në rrugë, për të katandisur e marginalizuar në shoqëri. Për kundrazi, vendosja në mbrojtje do të thotë që do ketë një proces rehabilitimit të saj. Rehabilitimit të saj nga pikpamja morale, materiale, sepse në fund fundit edhe ajo pavarësisht kësaj, kryesoresh, dhe ajo duhet të integrohet në shoqëri, pavarësisht mëkatit që kryeu. Profesor, edhe në fund, kam një pyetje, ta zhvendosim pak situatën. Nëse në këtë video do të ishte një mashkull, pra do ishte mashkull që do ishte kapur në efektin surpriz nga familjarët e bashkëshortes së tij dhe do ishte publikuar. Si mendoni që do ishte reagimi i gjithë shoqërisë? Ah, kjo është pa diskutim, shoqëria shqiptare ka një dubël moral ose një moral me dy standarde, një për gratë dhe një për burra. Pa diskutim është kështu. Dhe në shoqëritë maskiliste, sikurse dihet, përgjegjësia ose mëkati i mashkullit është i rikuperueshëm, pra mashkulli mund të gaboj, mund të bëj dhe flirte dhe lidhje shmartësore dhe kjo mund të korrigjohet. Kurse për femrën, në paragjykimin tonë, në gjykimin tonë, përgjithsisht masiv është i pakorrigjueshëm. Pra, një femër që ka kryer një veprim të tillë nuk ka më të drejtë këtë statusin e të rehabilituarës në jetën shoqërore. Ky dubël standard moral, kjo hipokrizi morale është shumë e shëmtuar. Në fund të fundit, burrat dhe gratë janë njerëz që kanë përkatësi të caktuar. Dallimi është vetëm dallim seksual, dallim gjinor. Po kjo nuk do të thotë që ne duhet kemi dy morale, një për gratë dhe një për burra. Madje ju duhet ta dini që në përgjithësi meshkujt kanë dhe qejf që edhe pasi u ndodh i pret mirë shoqëria, i marrin kështu si i trajtojnë si njerëz që kanë një viktim dhe duhet ndihmuar, i marrin në për kafene, pinë raki, bëjnë qef, tregojnë historira, geografira me ngjarjen e tyre, kurse për femrat, statusi i gruas që i ndodh një ngjarje e tillë, apo që divorcohet për një arsye të tillë, statusi i gruas së divorcuar është tepër i rëndë, ka ndryshuar, pa diskutim. Në qoftë se 30 vjet më parë gruaja që ndahej, që divorcohej për një mëkat të tillë seksual, pra për një adulter, për një marrëdhënie seksuale jashtëmartësore, pa diskutim, rehabilitimi i saj dhe ndjenja e fajit e saj ishte jashtëzakonshme, ishte jashtëzakonshme. Sot, me sa vëndre, në një farë mënyre, ky status ka ndryshuar dhe kushtet dhe mundësit që gra, që pësojnë, që kryejnë veprime të tilla, ka mundësi që të rehabilitohen. Unë jam partizan i tezës optimiste, nuk mendoj që një ngjarje e tillë duhet të jetë deprofundi si njeriu, veçanërisht i femrave, për të mbyllur jetën e tyre në mënyra të frikshme. Dhe unë kam frikë se nëse presioni vazhdon të rritet dhe bëhet i paprballueshëm, do e mos ngjarjet janë pastaj me pasojë katastrofike. Dhe mos të çuditemi hiç, kur ato shoqërohen dhe me suicid. Profesor Gzim Tushi, shumë faleminderit. Ju gjithmonë kënaqësi të bisedojmë bashkë. Uroj një fundjavë të qetë dhe shpresoj të kem në studio shumë herë, po jo për tema të tilla. Faleminderit edhe një herë.